Zog, spirit, suranios. Ole, ole, lule, bole, yemi, ole, lule, bole, ole. Cusă, cusă, o mecheie, a miverie, miverie. E gheie că tietrân. Cule boi, na muna. Cule hai, na fio. Cusă, o mătanios. Păi gheie mă mătanios, gheie, gheie mă mătanios. Ei, gheie, eu să să... Păi nu că să ia, mă, să-i afut cota zi. Ei, te-a bolit zic, ciumăs? Ia, ia ta ia bolit ciumsin. Ta fi zic boli ce tam sos si si pie ciumsi? Ne. Ta si ti... O bolo! O bolo! Lart, fare, fare, lart, lart, fare, fare. E në pak më lart, lart. O bësa. Nga balkoni, o bolo, o. O lubi, o lubi. Kujeta, nga balkoni jëtë më ke parmaku, këtu ke shkallot. O bolo. O bësa. Ha? Sa do ke sfija ime ti me? Pa, më ftove për kafe sot. Pus një prilli me os dita ke njësrave, më se a sa hajnë të kymo. E, ma mirë, edha bolo, më prit. O bësa, me kujdes të rëzohet se nuk sefsi të përplas. O bës, e se kom fmi, no? Boso, sif, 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 ha pësit. Sa përni buku. Mos i prek, mos e ke durën pis. Po, fëmija jutë është? Jo, jo, kom fillu pun si babysitter. Baby, sitër, sisër, sis, sis, me sis, me sis, qumës. A, pra ndaj a ke tharë shishën këti ti? Jo me jo, po e mësoj me, po pësën pa mu, ku të mësoj kë? Si a fut kogën e fjetë? O, bolo, o, bolo, po kush është ajo mama, ajo nën që t'ka zjedur ty për të mbatë fëmijën? Të gjitha mamat e Tiranës më vdesin për mu. E ti si sojnë, apo jo? Jo. E ti si sojnë? Nuk e di. A që mirë je, bolo, ma, sa vetëm qumësit më nga. Se në këso ka gjoksi, mërë falamirje. Për zotin tatë, i thash mos u mërzit një migra, i thash, se kom librin s'pje ledzoj, thumë si i zirit, dhe të mirat e ti. A, ke blerë dhe këte? E kam blerë, e kam blerë. A, mirë, ke ullëzime aty. Nërsa i tjetër, desh me më provoku mu. E, sa të skoka i kalamot i bolo. E në unë një t'i thonë, po mi papo, a ku sërje bot me barë. O, bolo. Sa kohë ke me këtë punë? Nuk kom thumë, gono pos, os punë me thumë perspektivë. Qa thume? Po pse? Po se rritët s'një ajes për para. Aaaa. Për zotin takë, e në përheri them, lumë si ju kalamojt e sotëm, kur jesim ne djetë vejgjil në vend biberonit na vete moma dhorë në ujtit. I ditë, gono, kiste harru moma me heqë dhorë në ujtit, e ne kiste lidhë direkt me cezmen. Bos, o bos, sa se ndollin sy të venit. A ty e fry, e? Qësa dit e kom të pamen si kur m'ka zonë deti. E, dukesh, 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 qikon më mirë lartë apo poshtë? Në mes, në mes, në mes, në mes, jo m'fik s'farë. E, pa, ashtu ka qenë kohët, bolo, po, si m'ba mënd, gjitho gjërë, a, bitem. Një, si ta si, bile i herë ka qenë atëhere kur u përmyt, leza e skodra në ujë komplet. Po, leza e skodra sa e lbje shqipë përmbyte, po. Ja, pikrist, atë vit ka qenë. A, po, ja. Atë e dit. Po, mirë, o, bolo, a, jo, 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 Po me qa ta prek se kam zëna, se qa... Dë jo, po mirë, po si edhe në gjumë këtë ti, si edhe në gjumë? A di sa të pasur e ka ditën apo jo? Jo. Në silin fari të regoj gjoa gjoza. Pa? Mazanej i hull fal me filzon. Mazanej për asikimi i yve, nesër dhe sot. A? Po, edhe boso, a di si e ka dasnin edhe bjith nesin apo jo? Tu! Ashtu, ha? Seksi? A? Po mirë, po... Qa shënje, qa shënje është? Ky horoskopi. Qfar shënje horoskopi? Aha, kësu, a, minus plus varë si mas ditve. Shumë bukur, po gjagjëza ti a ke provuar, i jenë. I tregoj ca prala, sumë të vëstira. Ashtu, e? A ta tregoj i pral, një vëstirë. Një sumë të vëstirë, që tregoj zunit a ke pralën e zuzave ati që kina, më të vëstirë.
shtreme. Na, prit, t'ja fus biberoni një herë në gojë që t'ja mbyll veshët këtij se ka një gjuhë që par. E mirë. Ja mbyll veshët, tash. Ofu. Ej, na ishte se sa na ishte. Po, këtë e dim gjithë. Na ishte një herë një gocë e vogël që e kishte emrin Fat Bardha, por që e kishte fatin e dhi. Nese, striga e keqe thojnë pyll këtë gocën me gjatarin e vetë që ta vriste. E në gjatari i tha, lekët që do bos ti, tha, do m'jap s'mu. Gjatari. E se, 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 një gjoj një zo, mrapa një fere, që sriste kësul kuqe, kësul kuqe, kësul kuqe, e këse u kukën kësul kuqa, ishte ujku. Wow. Ishte ujku, e në isa, ku posko? Isa kjo skreta, posko e ke gjysja, po sa ke aty ke sporta, isa, isa kjo skreta, ke sporta, sa kam ushqime, sa kam zarzavate, sa kam një dy kastraveta tursi, sa kam një spesa, lakër, edhe një savez të zime. Sa ujku, i sa ujku, se s'pas ke gjo për mu. Pse i sa kësëll kuqe, sa do t'i sa, do mis? Jo, jo, sa, dhe sa i si kletër higjenike, sa sa s'os puna. Po, po ngeli ujku. E në masanej, po, ngeli ujku me gjithë në goj. Masanej, is, kësëll kuqe, që isë motra Fat Bardhës. A, e bora, e a? E ne gjeti spine zuzave të vegjën. Ua, sa spi e bukur. A su tjetë ndërtim paleje? Kur erdhën zuzat, edhe e pa një gotë që i se sri sa gjatë gjonë si për krevatave të atyne, fillon qajsin edhe të bërtitësin, edhe bërtitësin, ajuto, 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 na te ko një tarë spet e spet, ajuto me kalë. Eli, ajuto me kalë! Ajuto me kalë! E në isa këty, në isa, jo sona princit i kaltro! E sa ajuto, a? Ajuto! Edhe një tapus Fat Bardhën, muni ke nofla! Oa! E pas ka përdhunua! Jo, më falë! Ne se gono! Nese gona masanej, zuzat e vigjel fillun të qajsin, sepse masanej erdi aty ujku. E në isa, hapi një derën sa se ju më mazija, sa. Edhe kisa të isan, sa, fute kumën pos dere, isa. Si, sa? Fute kumën pos dere një kësu, që ta sofi nea i më mazija. Kësu futet këma pos dere? Kësu me kësu. E në masanej fillun kisa të qef. Po pse? Ti nuk je më majon, ti nuk je më majon. Po pse e tha ujku? Po më majon ka 3 muaj që o smartu me i tjetër. E, çuditshme, e? Jeve në kesh prave e bukur po. O, bolo, të të pjës goni. Po si ka mundësi, në gjitha prave këto dhitë gjithmonë martojnë nga 3-4 herë. O, pra, e në dhjen e bisë për pjetë. Ha, po pasaj. Masani, aty unë dhefë baba gjysi viti 3. Po? E në isa s'keni faj ju sa. Po kom faj ju sa që vike ju për vit 3 sa. Se ju s'jeni për asin gjosa. Na patinat, na patatinat, na dhe sesin, ju kom zim unë vit 3 sa. Se ju s'jeni për gjo, s'ka, du me vdek. S'ka, nuk bojt asin herë kë zem sa. Kjo ishte prava? Jo, e këtu maro, masanej. Ani, si e kishte titullin kjo prala? Prala titullohes Qumë si ynë dhe në pura tona. Qumë si ynë në pyll. Në pyll. Po ishte dhimshme shumë bërra. Ose dhimshme gono pata në funfarje të në t'ljumë të në. Po, atë gjohë gjohëse me gjithë të ti. Qa gjohë gjohëse? Kur e bojmë në mundo. Kure haj në si jo, ku sa? Po, ja të bërë këti gjagjit apo mua? Ja sa shti, po kësë e gjedot, e gjed nesër. Masoj dhe njerë, masoj dhe njerë. Kure bëjmë në mundo,
kure hajm na fio, baklavaja o kusa... O! E, Bono! O, Bono! O, unë e dhja këtë më Bono, e dhja! Mos, mos go... I musi këj prap! Ika go, ika pas të ndoj! Ika go! Ika pas! Ika pas! Ika pas!